Mirë, faleminderit, qysh jeni ju? Jo kërqysh, ti një tanë s'jeni, si së të qeli. Allah ila. Po ty be po s'po ta qare pa dorë se, a din që na kona në luftë në Shqipni? Po? E tash na kanë ardhë ata me na vizitu neve. Ah, qa prit e thirri. Allo! Ha moj tete, si je? Berki, ku je me nonën? Ha, po sa kam arritur? Mashallah, mashallah, hajde se kur vjen këtu të qyrë nona e rrit ajo, po ku je? Po të thash pra, sa po kam arritur? Qka ju ka pekje e rritme? Oj non, ku je djoli jam, cilin ven? He moj lale, sa po zbrita nga stacioni, tash jam këtu, ke busi Bill Clintoni, këtu afër. Pa çfarë Bill Clinton ai ma shumë i përngjon Halil Matoshit? Ngëm djali jam, qa të te qaj busti, hin majtas një kthesë. Por tete, qa flet, s'kuptoj fare, qa unë shkthesë, oj lale? Që qa kthesa, haj kuku për mu, për tash ka telefona me gishta, s'un pa ta spjegoj. Ka ki sahatin djali jem? Orën, n'dorë të majtë e kam, pse? Ha, qa të hen majtas dera kuqe me njëherë? Të fut të majtas? O mos u fut djali jem veç hin. Hajde. O teta, rrita, teta, rrita! Do ke rrit hamomi, po çfarë të rritmi që ka s'të mlon? O teta, rrita, mora, rrita, era, Ay, si! një tet, ja! Si! Mirë! Mirë, mirë Berti ta unë nona lëçkën. Qysh je djali jem? Mirë, mor lale. A je mirë? Qysh e ki nonën? Mirë, mor. Babën? Mirë, mor teta. Ai Sali Berish? Mirë, mor, mirë. Ajo Tapallica qysh është? Çne Tapallica, qila? Josefina! A, mirë fare, mor Josefina, mirë. Qysh, qysh, qysh. A dha hile Nojzin, qysh e kem? Nojzi, çne Nojzi? A dha hile me të veti qka ju kanë qfry prej qatë të bus për silikonit, halo, ajo? Mërona thilli. O, lale, mirë, ma tash, po, a, ka mundësi të shlodhemi qik? Jo, se më lodh djali jem. Cila qika? Jo, jo, qika ti ka martu, i ku martu, dyja, t'jenë shku, kanë ecë të burri. O, lale, jo i qik. Goc, po të çlodhem, të çlodhem, ka mundësi të Jo, çlodhem? jo, djali jem të s'ki nevojë më lodh hiq, ulu që të po shokë, nashë, ti sabah. Shtroja shlirë se, qëtash vjen edhe ai plok jam se e kum qu, me mi ble do syka në market atje. Qështë sok, s'kuptoj fare, ma qështë sok o tete, s'kuptoj fare. Njera tetja për ty e për trupin tënë, edhe për veti. Sot me nonën është Së ki pjeshkë, si dordhë, si manaferrave. O, tete, ne i themi leng, o tete, leng pjeshke, leng portokalli, leng lule shtrydhe. Jo, valloj, na i them lëng, lëngët me speca. Lëngu trasëjek, lëngu tërshive, e të jë, e të jë. S'kuptomi fare, moj tete, s'kuptomi fare. Ernushi, hajde në, hajde. Je përse ke po hor po shallo. Ai bleve vët. Oj mora po i kum vjedh vallai horin bo. A va hide. Po ti- Po nështë të thëjnë që ashtu qelin. Vallai qelin let tu mos tani për atë punë ty. Po, po ku ku mi qua pos? Qa të më ashti ma bozët për fundit del kryet emisioni qelin. Qe, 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 qe. Ai aloe. Qe që të ma mirë. Qa të Ja pjena? dash. Merr janë jo. Ha, Edhe sa pjesin? edhe dy. Bravo. He, haq ka O, bozë. lale, s'm takoj fare, mër, s'm takoj fare. Berti, Berti. Alberti! Ku je be mirë? Jo, A jesh nështë të shje? jo Albertin, po Berti, Berti e ko e. Hajde bre se njoj ta që se jam na kanë tash nis beci cuki kuci puci kuci kuci kuci. Po këritësh me ta? Po. Em na Po veç- kem, kem na Gafor, Nazmi, Ruzhdi, Agim, Nazmi, Mus. Qile mus? Qaj, qaj. O, plava. Po priti që të s'fola fare, po si je? Si ja kalon mirë? Mirë. Me shnet mirë? A? Po po të vetë qysh je, me shnet. Pe di po vet po vet vet po mirë, shka vat kë? Ja mirë e ki, mirë e ki. Mirë është, Lale, mirë po është. s'kuptoj fare, më qenë ka trap, trapi, më lale, s'kuptoj fare këtë trap. Shka i bje trap? Po më duket zotni bjen, zotni, zotni. Jo, ti ko ke trap boll. E, na jem, e trap. Ju që e keni nojzën? Nojze, s'ne nojze, mirë më lale... Ky joni e ka qiti konë ka gjatë furt. Kush juj? Baba Storci. O lale, nojze ka bo këngë tjetër! Çfare? Tjetër, tjetër! Rozi Mezi krye! Edhe një tjetër! Rozi Mezi krye vepër! Laga, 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 laga! S'munesh me miket dhe pikë sa dush jepi gas. S'munesh me miket dhe pikë sa dush jepi gas. Po të shoh për mas, zemër po të shoh për mas. Baba Stars këtë ka shkon, këtë të thrasin doj. Nuk është sikur nozi me nis kongë mi dal vaj. Ja, ja, ja. Agan amiga! Agan amiga, amiga, amiga! Money, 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 apo të money. Ha pra, ku janë Shqiponjat? O, po, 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 si të ka për kuqe, E kanë lale, po e kanë lale, po si e më lale? Mirë jem. Mirë më lale, mirë. Allah e me të vetë shka. Ha, lale. E ndërhua gjatë që shumë. O, lale, ka ko që ka vdek gjaj, o, ka, ka vdek gjaj, gjaj, moti. Pas ka dek migja. Do të losh, losh, i pikajret. Zët ju losh nësh, më së mërzit një djali jam, inshallah për xhenet, se s'keni kallzu për të pome, se ti e din që unë si huqi heq. Aja koj fort, ba, ka my të reja, shka e gjetë. O, lale, jo mi, gjagje, gjagje në verë, ka vdek, lale. Ka po. Ka ko që ka vdek. Shka, shka ka? Ka ko që ka vdek, o lale. Ja të marrë vesh bëllë të pas me shka piduje bëllë me qenë. Jo, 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 sot të flis, veç po thot, më ti u dek në verë, ako ka dek. E kum dit. Pse, lale? Të që e kum po, bleona qeretin, cipi dan qollak të knu. E kum dit që në verë, ja ka djek, ja osë mutë shumë. Djali jam, qysh e pin kofën? Kështu pra. Jo, jo, sa i kështu se n'vesh nuk e bjerë në është inshallah pe e pin thellë ta tamël. Jo tamël, jo qumësht, o lale, tamël, jo tamël, Jo qumësht. s'kena mos u bë marak heq me ujë. O kafe, lale, kafe. Po po veç a e pin me sheqer, a pa sheqer? Shiqer shumë, apo të mi qitë, A, me sheqer, shumë sheqer, a të lutna. E, okej. Shumë që ti. Se që tash ka me ta maru nona, ka me të knoq. He, mo lale, si A me të vetë shka? Ha, mo lale. Motin, qysh e kina ne motin? Po pse vërtet, më lale, gjoj fort mirë, më lale, pse vërtet kot? Qysh e keni motin anej? Koha ngroht fare, lale, ikim plazh, koha bukur fare, dielli. Dielli. Pse si ikni ju në plazh? Pi ku me ik? Jo me ik, lale, me shku në plazh, me shku, me vaj A, plazh. po na pret një keq. Pse, lale, pse? Edhe ushqimi s'na i bani që duhet na i gjuni si qeve. A në kohë të nverit. Vallaj ka pas që të edhe marola kundryshe. Pasha zotin me kule u do të kemu rrezit. Sot ta që do të me bo ushqimin vetë, me zo me, me shku me zo peshkin atje me hangër drek. Ama herët, si, kur a kohë në vere, shkoj peshkin s'ke pas nevojë me zo, e di ka i vaktin e drekës në dy vike vetë, vike në grep. Me të kallzu migjen, pasha migjen, balena, vike kule dek të erdhin fyt shamin, raps ku se kemi livrit hiq. Kërka dili veç leron që ke kryt kishës pa të shoh. Vrrr, të poshtë. O mër lale, s'kuptoj fare çfarë flet, o lale, duhet të ikësh në plazh, të rrezitesh i qik, merr gjyrë. Me qëllëm qik. O lale. Faleminderit. Jo me qik, jo. E ke hongër ti kësin, më ti, mos i kruj dhëmë të heq. Hajde allo. Rrnofsh allo, na rrofsh. Kanë me të rru. Kërgja ti njeri, kërgja. Kërgja, kërgja. Mos kanë flish me nonën, se s'kan. Ku s'pas ke ndryshu heq qysh je kon Jo hajde. më lale, na rrofsh lale, duhet thuhet na rrofsh. Ku të sjell dikur diçka na rrofsh lale. Me shumë ke mojt lup ka dush. Hajde lale ikim, hajde Hajde lale. lale.